Bashkisë Foliçanit, zotit Adriatik Zotkaj. Përshëndetje zotit Zotkaj. Përshëndetje. Si është situata sot në Foliçan? Atëherë sot situata në Foliçan është më e qetë dhe sot e filluam me një super lajm të mirë, ku gjithë stafi mjekësor prej 90 vetash doli negativ, stafi mjekësor i Foliçanit që kishin kontakte gjatë këtyre dy javëve me pacientin në fjalë. Pra sot kanë bërritur përgjigjet e tamponit që janë marrë stafit mjekësor aty në qytetin e Foliçanit dhe fatmirësisht kanë dalë negativ. Po, pra, gjithë stafit mjekësor sot doli negativ. Por ne na u deshëm të merremi masa të rrepta, për arsye sepse sot ndoshta gjykohemi për pse kemi marrë këto masa shumë të rrepta, po siç e dini specifikën e qytetit Foliçanit, ne kemi 800 pacientë me sëmundje kronike, siç është dhe pacienti në fjalë, me mushkërie të tjera etj. Por edhe vetë për specifikën e qytetit që është një vend i vogël dhe kjo ecën pastaj në efektin zinxhir. Dhe ne nuk jemi kundër kushtetutës dhe ligjeve të Shqipërisë dhe nuk jemi një vend që na bën ndryshe nga ligji. Por të marrim masat drastike është vetëm në të mirën e qytetarëve tanë, në mbrojtjen e jetës tyre. Dhe për këtë ne kemi pasur përkrahjen e gjithë komunitetit ton dhe vazhdojmë ende. Por duhet vleksuar, duhet të theksuar se të gjitha shërbimet që janë mbyllur sot, shërbimet bazë, qoftë edhe dyqanet e bukës, apo supermarketet dhe farmacitë ndryshme, shporta ushqimore nuk i mungon askujt, sepse ne kemi organizuar në mënyrë të tillë që shporta ushqimore do të shkojë nëpërmjet punojësve social që kemi vënë me numër telefoni dhe me person kontakti në çdo blok pallati, që çdo individ nga familja X dhe Y shkon nëpërmjet punojësi social, shkon me shportën ushqimore për 2 apo 3 ditë sipas nevojës dhe kryen të gjitha shërbimet. Kjo mas drastike është vetëm në dobi të komunitetit tonë. Dhe kjo është e qartë. Pra, prej ditës së sotme dhe deri kur do hapen dyqanet në Foliçan, duke sikur e ke pezulluar komplet Foliçani dhe një mas që vërtet duhet marr, besoj. Edhe një herë, nuk është pezulluar shërbimi të gjitha shërbimet janë aktive, po janë me derë mbyllur që në të mund të venë dhe të marrin shërbime vetëm një pjesëtar i familjes. Nga shërbimet bazë që janë buka, ushqimet e të tjerë çdo dyqan është i hapur, po shërben me derë mbyllur. Kjo është e gjitha. E kuptova, është e qartë. Pra, deri më tani vetëm një person rezulton në bashkinë e Foliçanit që është prekur nga COVID-19, një i moshuar nga Pronoviku. Janë marrë masa në të lagje? Po, patjetër që janë marrë masa në të lagje. Pra, unë e theksova që ngryhet e herës. Prandaj specifike veçantë Foliçani, sepse ne kemi kontakte me të gjithë dhe ky person ka pasur kontakte të paktën me 50-60 veta. 50-60 veta. Përveç stafit mjekësor nga këshyrje që ne kemi bërë së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, ka pas kontakt me 50-60 persona të tjerë. Dhe ne prandaj na u desh të merrim këto masa drastike për të parandaluar, se kjo është detyra kryesore e çdo kryetari bashkie, çdo komuniteti, po edhe gjithë botës, sot është parandalimi. Pra, mua më vjen mirë që ju pas keni bërë edhe gjurmimin e pacientit që u infektua tashmë dhe u zbulua në bashkinë e Foliçanit, por u mësua sa ishte infektuar nga Ibiri i cili kishte ardhur në fillim të muajit mars nga Greqia. Të paktën kështu qarkulloi lajme, nuk e dim sa i vërtet është. Ne nuk mund ta themi këtë, sepse këtë e thot mjekësia, e thot protokolli mjekësor, por ne deri tani mund të themi këtë që asnjë rast tjetër përveç këtij rasti nuk ka pasur në Foliçan. Dhe ai postoblok i policisë që ne kemi ngritur në hyrje, ka qenë një filtr për të gjithë emigrantët që vinin në Foliçan, që më përpara se të hynin në qytet, shkonin pranë familjes tyre, të shkonin pranë shkollës Refat Keli, ku ne kemi ngritur një karantinë, ku atje kanë qenë edhe të gjithë mediat që e kanë vizituar, të shkojnë 14 ditë te shkolla Refat Keli, pastaj të vazhdojnë jetën e qetë me familjarët e tyre. Djali në fjalë ka ardhur nga Greqia, dhe ndoshta dhe familjarët e tjerë. Po përderisa protokolli mjekësor dhe analizat e tregojnë negative, ne nuk mund ta themi këtë. Ne vetëm parandalojmë dhe marrim masat drastike për vetë specifikën e qytetit. Që është qyteti vogël, nuk kemi njësi shërbime që kemi janë 100 dhe 200, po janë 3-4 njësi shërbime, dyqane bukët, ashtu siç e dini dhe ju. Po. Janë 2-3 supermarkete dhe në këto 2-3 supermarkete do shkojmë të gjithë. Dhe kjo prandaj na detyroi të bëjmë masa drastike. Sot ndoshta ne gjykohemi
dhe thonë të gjithë pse çfarë është policani, pse këto masa drastike në polican. Po për këto dy specifika. E para janë 800 pacientë që janë në sëmundje kronike me mushëri edhe të tjera, dhe e dyta që është një vend i vogël që pastaj vazhdon efekti zinxhir. Kjo është e gjitha. Unë jam lindur dhe jam rritur në Poliçan, e njoh mirë atë qytet. Ne kemi uzinën, uzina e cila një pjesë e mirë e qytetarëve kanë punuar dhe normalisht sot që është mosha e tretë që përfaqëson Poliçani kanë probleme me shëndetin. Një prej tyre janë dhe prindrit e mi dhe keni bërë shumë mirë që keni marrë këto masa. Unë ju përgëzoj. Faleminderit. Unë ju them. Po. Më dëgjon edhe një gjë tjetër. Unë kam thënë në disa media të tjera, Poliçani sot ka vdekshmërinë më të lartë në raport me numrin e popullsisë në Shqipëri. Me fjalë për këtë specifik të veçantë që kanë këto sëmundje kronike. Dhe askush në Poliçan, sikur dhe ju e dini vetë, nuk e mbush moshën 70 vjeç, të gjithë ata që kanë punuar në këtë uzinën mekanike Poliçan. Askush nuk arrin të mbush moshën 70 vjeç për shkak të këtyre sëmundjeve kronike. Gjithsesi jo të gjithë, baba imi ka kaluar të 70-at dhe gëzoni shëndet të mirë. U bëf 200 vjeç baba i, po varet edhe nga repartet ku kam punuar. E kuptoj. Ka pasur zona kimike, ka pasur dhe zona mekanike. Është shumë e vërtet, është shumë e vërtet. Zoti Adriati, ka nga ta qytetar që i shkelin këto masa, kanë filluar gjoba në Poliçan, pasi në shumë qytete, ka dhe qytetar të pabindur? Atëherë ne jemi në një familje dhe nuk gjen dot një konsensus. Jo më në një komunitet. Është vërtet. Por po ju them, deri më sot, bashkia Poliçan dhe policia nuk e vendosur asnjë gjobë, sepse kemi gjetur mirëkuptimin e të gjithëve. Ka qenë shumë mirëkuptues banorët tanë, sepse e dinë se çfarë rreziku na pret. Dhe në bazë të mbështetjes të gjithë komunitetit, ne morëm këto masa drastike. Dhe kjo nuk është mendja e kryetarit bashkisë, por është një vendimarrje kolektive komunitare. E qarë, zoti zot, ka një mesazh, një apel për qytetarët, pasi unë jam e sigurt që raporti të vënë diçet masivisht tashmë në Poliçan. Po pa tjetër falë dhe gazetarve talentuar që kanë dalë si ju edhe gazetarve. Falenderoj. Po, një mesazh i im është Poliçan që ne nuk do tolerojmë. Do vazhdojmë të marrim masa shtrënguese, le të shtrëngohemi pak sot, le të vi hidhur dikujt sot, por që të qeshim nesër dhe të jemi të lumtur nesër. Të falenderoj zoti Zotkaj për këtë lidhje direkte. Të falenderoj.